Ky është 34 vjeçari Ervis Paçrami nga qyteti I Shkodrës. Policia e ka akuzuar atë për veprën penale kundërshtimi punojësit të policisë së rendit publik. Ngjarja ka ndodhur me datën 20 të këtij muaji, rreth orës 15:30 minuta në lagjen Qemal Stafa, ku policia pretendoi se makina të vëllait të 34 vjeçarit ishte parkuar në kundërshtim me rregulloren. Ndaj 34 vjeçari, siç shikohet përmes kësaj video, që Star Plus ka siguruar, ka kërkuar sqarim nga punojësi I policisë për xhobën e vendosur, dhe aty ka nisur debati verbal mes tyre, por ndryshe nga çfarë pretendon policia, në këtë video regjistrim të kamerës së sigurisë të një biznesi, duket qartë kur punojësi I patrullës së policisë del nga makina dhe godet me grusht 34 vjeçarin. Ndërkohë pas ngjarjes, ai është shoqëruar në polici me akuzën e kundërshtimit të punojësit të policisë së rendit publik. Mirpo kjo video e siguruar nga I vet, e ka shpëtuar atë nga arrestimi, pasi këtu vërtetohet e kundërta nga çfarë pretendon policia. Unë jam gallëzuar penalisht nga punojësit e policisë së shtetit me patë drejt dhe jam qelluar gjatë gjithkohës deri në komisariatin e policisë. Nuk kam kundërshtuar në asnjë moment punojësin e policisë, përkundërzi gëzoj respekt për gjithë punojësit e policisë. Por të drejta themeltare të njerëzit po shkelin çdo ditë dhe via kuqe po shkelin çdo ditë. Prandaj I bëj thirrje prokurorisë, I bëj thirrje gjykatave, gjithë instantave qeveritare dhe gjithë institucionet të hetojnë çështën dhe të zbardhin të vërtetën. Ai sot ka depozituar pranë prokurorisë një kallëzim penal për dëshmi të rreme ndaj punojësve të policisë. Unë në asnjë moment s'kam kundërshtuar policinë e shtetit. Unë kam kundërshtuar xhoben që ishin duke vendosur me patë drejt punojësit e policisë së shtetit. Pasi aty nuk ka vizat e verdha, nuk ka vizat e bardha dhe nuk ka tabelë ndalim parkimi. Dhe policia e shtetit ka bë deklarat të rreme. Prandaj unë do I drejtohem prokurorisë rrethit gjyqësor Shkodër. Ai tregon se makina nuk ishte e parkuar në vendin e gabuar dhe arsyen se pse I është vendosur xhoba, ai nuk e ka të qartë. Shoqërimi I shtetasit të lartë përmendur është konform ligjit, pasi ka goditur dhe kundërshtuar punojësin e policisë, u shpreh policia në komunikatën e saj zyrtare.